e motra, ju përshëndesim nga bashkia e Rruzarjes dhe Zelenderit në Shkodër. Unë jam vëlla Kristiani, me vëlla Kreshnikun, sonde do të trajtojmë Rruzarjen e Shenjtë duke medituar misteret e lumturisë. Shema Izrael, Shema Izrael, Adonai Eloheinu. Shema Izrael, Shema Izrael, Adonai Eloheinu. Adonai Ehad, Adonai Tzihenu, Adonai Yeshua Teinu. Adonai Ehad, Adonai Tzihenu, Adonai Yeshua Teinu. Baruch Shem, Kvod Malkuto, Malkuto Leolam, Leolam Vaed. Baruch Shem, Kvod Malkuto, Malkuto Leolam, Leolam Vaed. Dëgjoj Izrael, dëgjoj Izrael, Zoti është Perëndia ynë. Dëgjoj Izrael, dëgjoj Izrael, Zoti është Perëndia ynë. Zoti është një, Zoti drejtësi, Zoti është shpëtimi ynë. Zoti është një, Zoti drejtësi, Zoti është shpëtimi ynë. Bekuar qoftë emri i ti, mbretëron emri i ti, mbretëron për jetësi. Bekuar qoftë emri i ti, mbretëron emri i ti, mbretëron për jetësi. Në emër të Atit, të Dijit, të Shpirtit të Shenjtë. Amen. O Shpirt Shenjtë, zbrit mbi ne, e për qiellit dërt mbi ne, rrezë tua plot me dritë, e javat për nevojtar, e ati në vanti bujar, e ati që mendje shndri, ti ngushtica në ngushtlim vjen, ti ndër zemra si mik vjen, lodhën pjetërisht as forcon, mund e djerës ti e pushim, në vape luft ti e freskim, lotët ti tërë zemrat ngushtlon, dritë një nore plot shenjtëri, ne shndrit mendjet në dashuri, dize flakën ty shpreson, kus jeti gjithë qka dështon, natyrt njëri u gjënës qëndron, që tjetë shenjtë e si ti don, një olat hiq dangat pastro, në shpirë të ratan hire të rigo, barët e mëkatit me shëro, qka është e brishë këmë shëmdako, qka është e shofë në të lakërë tho, qka është e shtrembër ëmbël drejto, në jetë neve që në ty besojmë, në jetë neve që në ty shpresojmë, shtatë dhanti që aqë dëshirojmë, mundin ton ti na e shpërble, më ka të vdesim ti mos në lërë, bëj me ty në mshim gëzojmë, amen, aleluja. Besoj në hynë, atin e gjithë pushteshëm, kryosin e qëllit e të tokës, e në Jezu Krishtin, birin e ti, një të vetëmin Zotin ton, i cili u zu për virtit të shpirtit shajtë, u lindë prej virgjës Mari, pësoj mundimet në në poncin pilat, u vunë në kryq, vdiqë e u varos, zbriti në ferë, të drejtën ditë në gjallë së vdekuri, unë gjitë në qilë, rrinë të djathë të hytë, ati të gjithë pushtetëshëm, andej do të vi për të gjikuar të gjallë të vdekurit, besoj në shpirtin shenjtë, kishën në shenjtë katolike, shëqërin e shenjtërve, faljen e mëkateve, gjallin e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Aty në qenë në qilë, u shetërof të emërit, artë mbretëria jote, u ba vullnesa jote, si në qilë ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme, na jepë sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bjem në tëndim,
por na liron nga i keqi. Amen. I lutemi Zotit që me dremësinë e Zotit të bekuar të na shtojë fenë. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe e bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son. Amen. Ti lutemi Zotit që me ndërmjetësinë e Zotit bekuar të na forcojë shpresën. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe e bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son. Amen. Ti lutemi Zotit që me ndërmjetësinë e Zotit së bekuar të na përsosë dashurinë. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe e bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar e nderuar Zoja bekuar nana e hyjt, zën pa mëkat të rrjedhshëm, o Jezusim, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit e ri, luto për ne, dërgo Zot, apostujt të shenjtë në kishën tënde, o provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e parë të lumturisë, të mendojmë Jezusin që ngjallet prej të vdekurve. Jezusi i tha Tomës, shtire gishtin tënd këtu e që shihi duart e mia, ma jep durën tënde e shtire në kraharurin tim, dhe mos i njëri që zbeson, por besimtar. Toma ju përgjigj, Zotëria im dhe hyi im. Aty në qenë e qilë, u shetëroftë e mërit, artë mbretëria jote, u bavë vullnesa jote, si në qilë ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme na jep sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falim i Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na e hyjt,
luto për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Lavdëti të Birit të Shpirtit Shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë jetës. Amen. Qof lavdruar, nderuar, zoja bekuar, nëna e hyjt, zën pa mëkat të rrjellshëm, o Jezus im, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna e Jeruzalemit të ri, luto për ne. Dërgo Zot, apostë të shenjtë në kishën tënde, o provani hynore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e dytë të lumturisë, të mendojmë Jezusin që ngjitet në qiell. Jezusi mori me veten nxënësit deri në Betani, qoi duar dhe i bekoi, e ndërsa po i bekonte, u nda prej tyre dhe u ngjit në qiell. Ata ranë përmbys para tij dhe adhuruan. Atëherë u kthyen në Jeruzalem dhe vazhdimisht ishin në tempull duke i dhënë lavdi hyjt. Ati hyjnë që je në qiell, u shenjtërof emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si falim ne fajtorët tanë, e mos në lërë të bimë të ndimë, por në liru nga i keqi. Amen. Të falim i mari i hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndë Jezusi. Shenjtja mari, nana e hyjt, lutu për ne me katarët, tashën e thjil të vdekjes sonë. Amen. Të falim i mari i hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndë Jezusi. Shenjtja mari, nana e hyjt, lutu për ne me katarët, tashën e thjil të vdekjes sonë. Amen. Të falim i mari i hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndë Jezusi. Shenjtja mari, nana e hyjt, lutu për ne me katarët, tashën e thjil të vdekjes sonë. Amen. Të falim i mari i hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndë Jezusi. Shenjtja mari, nana e hyjt, lutu për ne me katarët, tashën e thjil të vdekjes sonë. Amen. Të falim i mari i hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndë Jezusi. Shenjtja mari, nana e hyjt, lutu për ne me katarët, tashën e thjil të vdekjes sonë. Amen. Të falim i mari i hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndë Jezusi. Shenjtja mari, nana e hyjt, lutu për ne me katarët, tashën e thjil të vdekjes sonë. Amen. Të falim i mari i hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndë Jezusi. Shenjtja mari, nana e hyjt, lutu për ne me katarët, tashën e thjil të vdekjes sonë. Amen. Të falim i mari i hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndë Jezusi. Shenjtja mari, nana e hyjt, lutu për ne me katarët, tashën e thjil të vdekjes sonë. Amen. Të falim i mari i hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndë Jezusi. Shenjtja mari, nana e hyjt, lutu për ne me katarët, tashën e thjil të vdekjes sonë. Amen. Të falim i mari i hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndë Jezusi. Shenjtja mari, nana e hyjt, lutu për ne me katarët, tashën e thjil të vdekjes sonë. Amen. Lavdëti të Birit të Shpirtit Shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar, e nderuar, zoja bekuar, nëna e hyjt, zën pa mëkat të rrjedhshëm, o Jezus im, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Dërgo Zot, apostull të shenjtë në kishën tënde, o provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e tretë të lumturisë,
dhe mendojnë shpirtin shenjtë që zbret mbi apostujt. Kur erdhi dita rreshajve, të gjithë nxënësit ishin së bashku në të njëjtin vend. Atyra të herë duke gjuhë si të ishin zjarri, këto u ndanë e zunë vend nga një mbi secilin prej tyre. Të gjithë u mbushën me shpirtin shenjtë dhe filluan të flasin në gjuhë të ndryshme, ashtu si shpirti i shenjtë ishin driste të shpreheshin. Aty ynë, që je në qiell, u shejtërofte emrit, artë mbretëria jote, u bë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, me i falë fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falim i Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar shpyti barku tanë Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falim i Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar shpyti barku tanë Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falim i Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar shpyti barku tanë Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falim i Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar shpyti barku tanë Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falim i Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar shpyti barku tanë Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falim i Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar shpyti barku tanë Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falim i Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar shpyti barku tanë Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falim i Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar shpyti barku tanë Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falim i Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar shpyti barku tanë Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falim i Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar shpyti barku tanë Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdruar e nderuar, Zoja bekuar, nëna e hyjt. Zënë pa mëkat të rrjellshëm, o Jezusim, na i falë mëkatet tona, na shpëto prej flakës e therit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna e Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Dërgo, Zot, apostit të shenjtë në kishën tënde, o provani hynore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e katërt të lumturisë, të mendojmë Virgjën Mari që që ngritur në qiell. Virgjëra pa përlyer, pasi përfundoi jetën e vetë toksore, që ngritur në qiell me trup e me shpirt, që të bëhej plotësisht e gjashme me birin e vetë Jezusin, fitimtarin mbi mëkatin dhe mbi vdekjen. Ty të jap lavdije ndero Zotin, ty të jap lavdije ndero Zotin, ty të jap lavdije ndero dhe më vajos me gëzim, ty të jap lavdije ndero Zotin. Ti
na jep shpirtin tënd, o Zotim. Ti na jep shpirtin tënd, o Zotim. Ti na jep shpirtin tënd, dhe më vajos me gëzim. Ti na jep shpirtin tënd, o Zotim. Atyn që je në qiell, u shenjtë rofë emryt, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona si falim ne fajtorët tanë, mos na lërë të bijmë të undim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari i hiret lotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nënë e hyjt, lutu për ne me katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari i hiret lotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nënë e hyjt, lutu për ne me katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari i hiret plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nënë e hyjt, lutu për ne me katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari i hiret plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nënë e hyjt, lutu për ne me katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari i hiret plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nënë e hyjt, lutu për ne me katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari i hiret plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nënë e hyjt, lutu për ne me katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari i hiret plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nënë e hyjt, lutu për ne me katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari i hiret plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nënë e hyjt, lutu për ne me katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari i hiret plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nënë e hyjt, lutu për ne me katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari i hiret plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nënë e hyjt, lutu për ne me katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Lavdiati të birit të shpirtit shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lavdëruar e nderuar Zoja bekuar, nëna e hyjt, zën pa mëkat të rrjedhshëm, o Jezus im, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemi të ri, lutu për ne. Dërgo Zot, apostujt të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e pesë të lumturisë, të mendojmë kurorëzimin e Virgjërës Marie. Në qiellu duk një shenjë madhërishme, një grua veshur me diell, në hënën në kënd, në krye keze me 12 yje. Atëherë dëgjova një zë të fortë që vinte nga froni. Ja tenda hyjt me njerëz. Ai do të fshihej çdo lot nga syt e tyre. As vdekja mes do të jetë, as vaj, as ofsham, as dhimbje mes do të ketë, sepse bota me parshme mori fund. Aty në qenë e qelë, u shetëroft e emryt, artë mbretëria jote, u ban vullnesa jote, si në qelë ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme, na jep sot,
na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të vijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi, Mari, hirë plotë e Zotin me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe bekuar shpyti barku tanë, Jezusi. Shenjtë, Mari, nëna e hyjtë, lutu për ne mëkatarët, pashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi, Mari, hirë plotë e Zotin me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe bekuar shpyti barku tanë, Jezusi. Shenjtë, Mari, nëna e hyjtë, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi, Mari, hirë plotë e Zotin me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe bekuar shpyti barku tanë, Jezusi. Shenjtë, Mari, nëna e hyjtë, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi, Mari, hirë plotë e Zotin me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe bekuar shpyti barku tanë, Jezusi. Shenjtë, Mari, nëna e hyjtë, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi, Mari, hirë plotë e Zotin me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe bekuar shpyti barku tanë, Jezusi. Shenjtë, Mari, nëna e hyjtë, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi, Mari, hirë plotë e Zotin me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe bekuar shpyti barku tanë, Jezusi. Shenjtë, Mari, nëna e hyjtë, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi, Mari, hirë plotë e Zotin me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe bekuar shpyti barku tanë, Jezusi. Shenjtë, Mari, nëna e hyjtë, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi, Mari, hirë plotë e Zotin me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe bekuar shpyti barku tanë, Jezusi. Shenjtë, Mari, nëna e hyjtë, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi, Mari, hirë plotë e Zotin me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe bekuar shpyti barku tanë, Jezusi. Shenjtë, Mari, nëna e hyjtë, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi, Mari, hirë plotë e Zotin me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe bekuar shpyti barku tanë, Jezusi. Shenjtë, Mari, nëna e hyjtë, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdruar, ndëruar, zoja bekuar, nëna e hyjtë, zën pa mëkat të rjedhshëm, o Jezusim, na i falë mëkatet tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qelë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për më shiren tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne, dërgozat, apostit të shenjtë në kishën tënde, o provani hynore, besoj plotësisht në ty. Të falemi, mbretëresh, nëna e mëshirës, jeta mbretësimi e shpresa jon, të falemi, ty të thrasim, ne të shkretët, bita e evës që pofshajmë, po gjemojmë e po qajmë, në këtë shekull plot me lot, dhe pra pajtorja jon, ata syrë të mëshirëshëm të tu, sili prej nesh, e Jezusin, të bekuarin, frytin e barku tënd, pas kësa i shkretje në e kalzon, o e dhim shmja, o e buta, o e mbla virgjëna Mari. Amen. Lutu për ne o shenjtja nëna e hyjtë, që të bëhemi të denjë për premtimet e Jezu Krishtit. Të lutemi, o hyjë gjithë pushteshëm dhe jam shuar, që në ndikimin e shpirtit shenjtë, e përgatit e trupin dhe shpirtin e virgjës Mari, që të bëhet banese dhe e birit tënë, belqë ajo të cilin me gëzim po përkujtojnë, me dërmjësimin e vetë të mëshirëshëm, të nashpëtoje për të këqijeve të tanishme, dhe nga vdekja mëshuar me përtinjetin Krisht, Zotin tonë. Amen. Na bekofi i gjithë pushteshëm, na ruajt për çdo të keqe, dhe na përcjellë në jetën e pasosur. Amen. Le ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjn. Vëllezër motra, unë i falenderoj që bat pjesë e Rruzarës Shenjtë, në mua, vëlla Nikolin dhe vëlla Kreshnikun këtu, nga qena bashkësis, vëllezëria Jeruzalem i ri Shkodër. Unë shpresoj që ju të merret të gjitha hiret, të realizohen të gjitha njete që ju keni pas në zemrat tuja, ju e gjitha bekimet, natën e mirë, një dhe gjofshin.
Jezusin nga Galilea që kalon mes nesh. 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 Të lutem të më prekësh, të lutem të më prekësh, të lutem të më prekësh, dhe I shëruar unë do jem. Të lutem të më prekësh, të lutem të më prekësh, të lutem të më prekësh, dhe I shëruar unë do jem.